Mirëmëngjes, zoti kryeministër Fino. Respekt për juve, zoti kryeministër, dhe për periudhën kur ju keni qenë kryeministër. Zoti kryetar, në fakt, kjo nuk është mas për të përballuar krizën e Covidit, kjo është një mas lehtësuese nga ana e qeverisë, si një shembull i mini masave në nivel mikro që ju po ndërmerrni para fushatës zgjedhore, për të fituar ca pikë në elektorat. Në fakt, kjo s'ka të bëj fare me biznesin e vogël, dhe zonja ministre më ndjeni, unë me gjithë respektin që kam për ju, si një nga ndoshta ministret më fisnike dhe të përgatitura që ka patur kjo qeveri, më vjen keq që kryeministri Edi Rama po e bën sport kombëtar politikën e tij të mbrapsht duke u fshehur mbas 2-3 ministrave fisnik dhe të përgatitur, me mini masa për t'i hedhur hi syve shqiptarëve në një moment që ne, si e gjithë bota kuptohet, do të përballemi me një krizë të paprecedent ekonomike. Zonja ministre, ju jeni ndjeni që të gjithë, ose pothuajse të gjithë ekspertët ndërkombëtar ekonomik dhe financiar, sot janë dakord me njëri tjetrin që kjo krizë nuk ka të bëjë me atë të para 10 ose 12 viteve. Kjo është një krizë pa precedent, e cila nuk lidhet thjesht me një krizë strukturore të ekonomisë globale, por kjo lidhet me një sulm të papar mbi çdo hallk të ekonomisë. Dhe në vende si Shqipëria, pa një strukturë të solidifikuar të ekonomisë dhe të financave të saj, biznesi i vogël është ai që goditet më fort. Mirë bëni që e merrni këtë masë, që hiqni taksa deri në 8 milion lekë. Nuk kam asnjë gjë kundër kësaj. Por ajo që më shqetëson, zonja ministre dhe të nderuar deputet koleg, është që Edi Rama nuk ka asnjë plan për të menaxhuar krizën e Covidit. Nuk ka asnjë plan ekonomik për të ndihmuar biznesin e vogël i cili po shkon drejt falimentit. Edi Rama nuk ka asnjë plan për të menaxhuar krizën shëndetësore me të cilën po përballet ky vend. Edi Rama nuk ka asnjë plan të mirë menduar për t'i bërë ballë krizës mbar sociale që po vjen në 2021. Nuk jam dakord me kolegen time të dashur zonjën Hyseni, e cila thotë se maskat duhen mbajtur. E lirë edhe unë e mbaj maskën. Unë e kam mbajt maskën gjatë gjithë vitit, siç ti e di shumë mirë. Prapë më zuri Covidi, në korrik. Nuk e hoqa, jo. Edi Rama merr vendime pa konsultuar me asnjë ekip mjekësor. Kush e mori këtë vendim? Kush u mblodh nga ekspertët mjekësor të bënte një analizë se çfarë efikasiteti ka maska? E ndron mendjen si me hën, se është edhe shenjë horoskopit Gafore. Dhe Gaforët kështu e kanë, e ndrojnë si me hën. Kështu edhe Edi Rama. Njëherë thotë që maska s'duhet për jashtë, tani u dashka. E do vërë edhe gjoba. Ky është i papar, ky do përballet me popullin. Nderuar socialist, ju besoj e kuptoni se çfarë situata katastrofike po përgatisnin në terren, do përballeni me inat popullor. Edi Rama e di këtë më mirë se ju. Prandaj ai krijon fabula. A doni ta dini juve pse Edi Rama është më i aftë se Ilir Meta dhe se Sali Berisha për pushtet? A e dini? Ndoshta e keni ignoruar një fakt. Për vetë faktin se ai është piktor shumë i mirë. Ai dit pikturoj fabula imagjinare shumë më mirë se sa Ilir Meta dhe se Sali Berisha, i cili sot ka edhe ditëlindjen, 76 vjeç. Sa malet i tha Meta Saliut të roj, sa malet do shkoj edhe 10 vjet të tjera në kurrizë të shqiptarëve. Edi Rama e di shumë mirë aftësinë e tij prej piktori, dhe ndaj është duke pikturuar fabulën e radhës. Në momentet që shteti i ka arkat bosh, në momentet që biznesi vogël përballet me falimentin, në momentin që populli është i acaruar në kulm dhe i friksuar për të ardhmen financiare që e pret, Edi Rama hap sherr me Ilir Metën. Mban fjalë tek asambleja dhe merret vetëm me Ilir Metën. Ndërkohë shqiptarët kanë vetëm një mesazh për ju të dy, shok të vjetër socialist. Edi dhe Ilir na mërzitët, na lodhët. Ka ardhur koha
që të largoheni nga politika. Ilir Meta duhet t'i shërbente nderit dhe emrit që ka pasur dhe kontributit që ka dhënë politik duke u dorëhequr nga pozicioni i presidentit. Edi Rama, nëse ka koqe dhe nuk ka frikë nga vota e shqiptarit, të tregoj minimumin e dinjitetit, të dorëhiqet para zgjedhjeve dhe t'i lërë zgjedhjet në Shqipëri që të zhvillohen me një qeveri teknike, qeveri teknokratësh të përgatitur, të cilët të garantojnë mos intimidimin e votës nga influencat dhe nga para e pisët politike. Zonja Ministre, mirë bëni që ju ishni taksat për bizneset e vogla, por fatkeqësisht ju nuk do e mbuloni dot 4 urën që kjo qeveri po përgatit dhe po gatuan në kurriz të shqiptarëve. Faleminderit.